përshëndetje gjithve, qytetarët Kosovës, ushtrum drejtën tonë për të votuar, edhe unë edhe Anita. I lutem gjithë qytetarët e vendit që ta shfrytëzojnë drejtën e vet, pra të votojnë. Këto zgjedhje janë me rëndësi që t'ju japim legitimitet institucioneve të Kosovës që dalin nga këto zgjedhje. Na presim shumë sfida, përballja me Serbinë, situata me pandeminë edhe forcimi i brendshëm i vendit, pa ju lutem votoni të gjithë. Faleminderit.